zyrtar si të pushtetit vendor ashtu të pushtetit qendror të partë të kësaj majorancë socialiste. Dhe duke marrë shkas një deklaratë juaj në asamble që thotë po na soset durimi. Nëse i soset durimi të kryeministit Rama të Partisë Socialiste, çfarë ndodh me drejtsinë? E para njëherë, faleminderit shumë për pyetjen, sepse kam dëgjuar që ka edhe ca që thonë që Rama po e bën këtë se ka hallë se po mbron. Gjithse u bëra shumë vite që më keni mes jush, së më keni njohur akoma, më vjen keq. Unë nuk mbroj as kënd nga ndëshkimi për punë të këqija që cili do mund të bëj pas shpinës time. Dhe çdo kujt që jap një detyrë, i them detyrën ta dhash. Do ta mbash vet. Për çdo gjë që ka të bëjë me detyrën, un jam mbështetja dhe mbrojtja jote. Për çdo rast kur ti gabimisht do përdorësh detyrën për të bërë punët e tua, po të kapën, do shkosh të marrësh avokat. Nëse unë vetë nuk. Kështu që s'ka lidhje fare. Çfarë lidhje mund të ketë kjo që me gjithë spaku po jeton? Unë po them e vetëmja gjë realisht kuptim plot që spaku ka bërë është ajo. Dhe unë thash respekt, çfarë duhet të them tjetër. Dhe nëse ka akoma ujin e zitja nxjerrin të tërin. Për mua kanë rënë si veprat, veprat janë aty. Verbat vazhdojnë punën. Tani janë disa probleme teknike të transferimit pronës. Impianti, se ju vazhdojnë i thonë incinerator, ta nuk janë incinerator në fakt. Impianti në Elbasan është i shtetit, do punoj për qytetarët e Elbasanit, të gjithë qytetarët e Elbasanit, është pronë e bashkisë. Fillon edhe prodhimin e energjisë. Impianti i Fierit ka i proces pak më të ndërlikuar për shkak të disa afateve, po sidoqoftë, pronë e shtetit. Tirana vazhdon është e pastër. Një nga karakteristikat e grupit të inspektimit UEFA-s në përcaktimin e Tiranës si vendi finales është pastërtia, sa për dieni. Dhe ata nuk vinin nga Kamza, e Gjelanë Ziut, ata vinin nga Zvicra. Dhe pastërtia e Tiranës ishte një nga pikat. Se natyrisht nuk mund të bëjnë finale në një qytet që është i papastër. Dhe kam e pyetur të dhe sigurisht që këto janë gjërat vogla për ju, se juve merreni me gjëra më të mëdha, po thjesht me që jemi këtu dhe me që unë merrem me gjërat vogla siç është pastërtia për shemb, po e them këtë me kënaqësi më të madhe. Kështu që nuk ka asnjë lidhje kjo, përkundrazi. Nëse spaku do ishte bërë as atë, atëherë ne do ishim realisht në pamundësi për të thënë që spaku ka bërë sukses. Spaku ka bërë sukses, ky është fakt. Po nëse do ishte bërë as atë, çfarë do ishte bërë? Do ishte kapur arkën me peshk apo do kishte kapur policin që mori 10.000 lek. Të ishte shumë pak. Zoti kryeministër, kush janë kryebashkiakët që ju dëgjoni për para spakut, pasi edhe në asamble